do të më shku zgjedhjet parakoshme para zgjedhjeve presidenciale në Amerikë. Se po frigohen që po vjen Trumpin për shtet, e pi u bën probleme mas nena. Do më thonë, diskutimi është i përqëndrum që to. Po, jo, do më zdëshmërisht të tre krerë të shtetit janë në pajtushmeri. Pra, janë diso kërkesa që të shkohet pak para zgjedhje amerikane, ndërka që diso njerëz që janë më të fuqishëm mendojnë që jo. Se kush merë vendim në vetëvendosje si pas të e? Jo vetëvendosje, jo. Shembo, jo, në vetëvendosje, kush merë vendim? Se ke këtu... Tre krerë të shtetit. Po, tek tre krerë të shtetit është... Tek vetëvendosje, s'kullam për vetëvendosje. Lau Konjufës është njëri, i cili po fletë publikisht. Kryeministri Kurti edhe Bjosa. Kryeministri Kurti, absolutisht jo. Zonja Osmani është të referuar zgjedhjeve në pjesën veriore. Edhe peticionin që pëndohet. Shemo Konjusa është për dytën ose tretën herë duke përmendur zgjedhjet e rilegjitimimi. Por pyetja është, sot i shala, sa çompesh fjala Konjusës në këtë moment? Sa duhet me merret parasysh që me të vërtet partia në pushtet është duke dashur të shkojnë në zgjedhje për të rilegjitimimi? Mund të merret parasysh, mund të dhe mos merret parasysh. Ama po ashtu... përgjigjem ke dhënë, mund merret dhe mund mos merret. Do më dhonë të arë qokolide, do më dhonë të arë qokolide. Njona pa që të përcim. Menoj kushtrim që do tjetë qeveria parë prej pas pavarësis që do të akry mandatin deri në fund. Deri në fund, pas gjede. Po qashtu. Për këta e i sigur. Në vone, so e di si pas kalendarit kushtetus në djetor dhe të me shku zgjede. A, bërë një pytim dhe bërë. Se në zgjede të kalu me në djetor. Djetor, hiq minus 6 muaj, gjatë asaj periude kohore, po ajo është viti zgjedole dhe... Zoti Shola, aty do duhet pa shkuar. Zoti Shola, kush për liderve për kundështon zgjede të kush për dënë? Se thëtë tret për diskutoj, një për thëtë po një ju. Kush është duke kërguar? Nuk kam informata, po diskutoj. Tre lider të shtetit, tre krerë të shtetit. Po mos ka informata, pak ma ekskluzive. Nuk kam informata, për pos... Do shta e ka informatën, Qolak, do shta e ka informatën, Shale, po do shta dhe se ka. Kushtrim, këtë tha, tre lider për diskutojnë, tash kur thuti për diskutojnë, këtë për ditë dishka. Tash kështë mjë me në kalzu njeve dhe opinionit publik, shka në të i folë këta? Në aspedim... Albini po tutët se po dhëtë kam i upë gjedhet, kur do qovë që i organizojnë? Albini gjedhet i vetën, zoti Gashi, Albi Kurti dy sena i din. A thu për shka po diskutojnë, Ander? Nalo. Po diskutojnë, qysh me i bo... Ti nuk i avokati zotit Gashi? Po, jo, vre, jo. Edhe dyta zoti Kurti asë që ka interes me dalë më 50%. Zoti Kurti ka interes me marë dikon atë. Aty së di. Edhe me shtinë qeveri. Qolak edhe me 50% mund marë është dikon. Vedëm për hirtë legitimitetit. Jo. Po shka poni me 50%. Po përshka kështojtë se legitimitet. Jo në jo në ata dhënë se i morë. Po legitimitet, guptimin legitimitet përfaqësim në një variant tjetër. Po gjithë përfshirës. Jo për tjo në jo në ata administrantët e vetëvendosin sojmë se i morë këta dy. Po kur nuk i kip numrat atëherë ato s'kan pas çare. Po të se e kalon me Albinin me Bora Mushin kryeministër që e pas vjos. Shembull, Çollak, Çollak, a mund të jetë presioni për ta themeluar asociacionin një arsye parlamentare apo të pozita. Jo një arsye, por vetëm një arsye. Nëse shkojmë zgjedhje, nëse presioni shtohet shumë, zotit Kurti këna çan zgjedhje në prill maj. Nëse zotit Kurti nuk i shtohet presioni, këna çan zgjedhje në gusht. Dhe më thanë, shijet mesi gushtit si opcion. Më thonë një të dhëdhës që pe diskutojnë. Unë kam informat, jo si Shala që thëtë, ishim mbledh, po spedia im mbledh, më thonë, në dhëdhë po diskutojnë këto dy opcione. Po është edhe opcione që... Pse gushti i gënë në përshkak... Mësë mi bo presjat zotit Kurti nuk shkën zjedhe heq. A e kjedhe informacionin të regullë. Bindjet politikët të zotit Kurti që thotë sa e rritet presjoni du të morit rezistenca. Dhe që ndryshmëria. A e kjedhe këtë informacion? Zotit Gashi, po vje ka që të s'ki heq informatë. Po, anë të bon mirë. A po këptan ty, në e kosh që të shku, në e kosh atje. Po jo, unë informatorës qatë. I dorës tret atë, a pe këptan edhe ti mesit mirë qena. Është mirë pak më hullëm tu, pak më majtë ma ata që marrën vendime, edhe të sënë dhe imësën. Sko këtojmë e ta. Po pa informati, nuk këtë bënë analizë. Qolak, Gashi nuk është gazetarë që të... Po shakolli dhe këmë mirë. Me një farforme t'i konsultoj palët. Po s'ko të keqe... Edhe se do njëherë, i thot vetës gazetarë, po s'ko të keqe, nëse zotë i Gashi ka komunikim, ta feshë me dikon për kryesisë dëvëvës. Ose me dikon për, ta themi, leadershipet. A ka të shkatë keqe? Shumë mirë që ki informata. Shkatë kanë kalzu? Që si dnis presioni mushtu, pa e zxedhe albini. Edhe kjo ko ka informat që se pas ka kërkosh. Jo, vesh një problem e kite. Se një në gënë, edhe tri tjera si në gënë. Në më thonë të ashti nëse... A, e ke fjallu në selektiv? Jo, be selektiv, pas është i koncentrum.
E kuptoj tash, dikush i ka thonë një koment, i ka thonë bravo Gash, ke godit fort Masena kë. Nëse gjithë ju e keni po. Nëse ju gjithë e keni një pak a shumë ngjashëm një lloj qëndrimi që zgjedhjet e parakoshme përsëri do t'i konvenonin pushtetit me një farform, sepse gjithë nuk e hedhni poshtë mundësinë që subjekti politik vetëvendosja të jetë në rend para, apo jo? A s'ka dilemë atë? Po. Atëherë, po nuk është kjo çështje. Kush ka gati që jo, e qartë. Po kjo është çështje. Çështja është tani marr 51% ajo, se kë standarde të tjera vlen për vetëvendosjen. Për vetëvendosjen nuk vlen standarde veç me dalë para. Vetëvendosja ka kët standard tjetër. Vetëvendosës veç 51% i vijnë, nuk i vijnë me dalë para kurrë. S'është vetëvendosja si këto.